Zoti ambasador, doja t'ju pyesja fillimisht, cilat ishin reagimet nga Gjermani mbi rezultatet e konferencës së vendeve të Ballkanit Perëndimor që u mbajt në Berlin? Well, when you talk about what the reactions say in the general public was, I would say from what I've seen in the media. Sa i përket reagimit të përgjithshëm, do të thosha nga aq sa kam parë në media, pati një reagim mjaft pozitiv sa i takon konferencës dhe nuk jam as pak i surprizuar. Pasi aktualisht ka një debat gjithnjë më të madh në vend sa i përket rritjes së rolit të Gjermanisë në politikën ndërkombëtare. Ndaj dhe konferenca përshtatet me këtë situatë, sepse njerëzit e kuptojnë që ne kemi përgjegjësinë që të ndihmojmë në stabilizimin e mjedisit rajonal dhe vendet e Ballkanit luajnë një rol të rëndësishëm për këtë. Kjo pasi kemi parë një situatë të vështirë në Ballkan në fillim të viteve 90 dhe jemi shumë të kënaqur që gjërat janë përmirësuar ndjeshëm. Dhe konferenca është një tregues i këtij përmirësimi. Pra, që ne duam të theksojmë progresin e arritur dhe të stabilizojmë dhe konsolidojmë këtë progres. Conference is an expression for that we want to acknowledge the progress and we want to further stabilize and consolidate this progress. Po për sa i përket politikës, cili ishte reagimi? Well, more or less the same. I think the federal government was very pleased with the conference. Paka shumë e njëjta situatë. Mendoj se qeveria federale ishte shumë e kënaqur me konferencën dhe pjesëmarrjen, pra me liderët e ulur në të njëjtën tryezë. Ashtu siç jemi të kënaqur që kryeministri Rama do të vizitojë së shpejti Beogradin pasi e konsiderojmë edhe një rezultat pozitiv i konferencës. Pra, siç e thash, ne duam të ndihmojmë në konsolidimin e progresit që është arritur në rajon, çka është tepër e rëndësishme. Which has been made in the region, which is very important. In the conference, the Chancellor Merkel said she. Kancelarja gjermane Angela Merkel tha se planifikon të punojë ngushtë me këto vende për t'i afruar me Bashkimin Evropian. Një proces ky që nisi pikërisht në organizimin e konferencës. Pse ky interes kaq i madh i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor në këto momente? For the Western Balkans, and why now? Well, there are two issues here. One is, the role of Germany in international politics in general, and ka dy çështje këtu. E para, roli i Gjermanisë në politikën ndërkombëtare në përgjithësi. Mjafton të shohësh përreth dhe ka shumë kriza dhe konflikte që po ndodhin. Ukraina me Rusinë, Iraku, Siria, Gaza. Pra gjithë këto kriza të vështira dhe nuk jemi aq larg tyre. Ne e dimë që Gjermania ka një rol të caktuar e ndaj duhet të marrim përsipër përgjegjësitë tona. Nga ana tjetër janë vendet e Ballkanit të cilat janë gjithashtu shumë afër nesh. Ne kemi qenë shumë të angazhuar në këtë rajon që në fillim të viteve 90. E mbaj mend shumë mirë tronditjen e publikut gjerman me ngjarjet e atyre viteve në Ballkan, me atë që ndodhi pas shpërbërjes së Jugosllavisë dhe ne dham kontributin ton për të ndërhyrë me NATO-n, misionin e Bashkimit Europian dhe OSBE-n. Ndërsa sot shohim progres dhe konsolidim të paqes dhe stabilitetit. Ndaj e shohim si një proces të natyrshëm që të ndihmojmë në konsolidimin e këtij progresi, aq më tepër duke patur parasysh rolin që Gjermania luan në Europë. We regard it only as natural that we would help to consolidate that, and I think given the role Germany plays in Europe, I think we have to play that role. Ka nga ata që thonë se ka një lloj marrëdhënie disi të veçantë mes Gjermanisë dhe Shqipërisë. Ju si e mendoni? Well, there certainly is a very positive relationship. There is no question about that at all. I myself was present when the Prime Minister visited Berlin on the 1st of April. Padyshim që ekziston një marrëdhënie shumë pozitive dhe për këtë nuk ka asnjë dyshim. Unë isha i pranishëm kur kryeministri Rama vizitoi Berlinin në fillim të prillit dhe mund ta të shoh që ka një marrëdhënie mjaft pozitive mes kancelares dhe kryeministrit, ashtu siç ka edhe një marrëdhënie të tillë edhe mes ministrave të jashtëm. Patëm dhe një vizitë nga ministri i ekonomisë në Berlin. Ne jemi aktiv këtu tashmë për 25 vitesh dhe jemi një prej partnerëve më të mëdhenj sa i takon bashkëpunimit ekonomik. Veç kësaj vlerësojmë shumë ndjenjat pozitive që shqiptarët kanë për Gjermaninë dhe kemi edhe një komunitet shqiptar në Gjermani. Pra gjërat janë mjaft pozitive. Appreciate very much the very positive feelings Albanians have for Germany, and we have an Albanian community in Germany, so things are really very positive. There are some analysts who say that the role of Germany Disa analistë argumentojnë se ishte mbështetja e fortë e Gjermanisë, veçanërisht gjatë muajve të fundit, që luajti një rol kyç në vendimin pozitiv të qershorit për t'i dhënë Shqipërisë statusin kandidat. Ju bini dakord me këtë? I myself arrived about a year ago in August, and at that time there was already a very intensive debate about this whole candidate issue. Unë vetë kam ardhur këtu rreth një vit më parë, në gusht dhe në atë kohë kishte një debat mjaft intensiv sa i përket çështjes së statusit të vendit kandidat dhe në ato momente kishte një mendim që në Shqipëri kishte një ndryshim qeverish, ndaj do të ishte mirë që të shihnim pak më gjatë
se si do të ishin zhvillimet, pra çfarë do të bënte qeveria e re, si do ta gjente opozita rolin e saj apo zhvillimet të tjera. Ndaj mendoj se ishte një vendim i mençur nga ana e Këshillit Europian në dhjetor të vitit të kaluar që të priste edhe pak më shumë kohë përpara se të merrte një vendim. Më pas pam politikën e reformave këtu dhe mbërritëm në konkluzionin që ishte vendimi i duhur të jepnin dritën jeshile gjatë takimit të qershorit. Por natyrisht ne duam të sigurohemi që Shqipëria do të vazhdojë me politikën e reformave dhe kjo periudhë na dha mundësinë për ta patur më të qartë. Make that really also quite clear that, you know. Therefore you were Pra ishit më të bindur. Well, conviction on our side? Well, yeah, sure, of course. We saw positive signs going into the right direction, but and we appreciate very much the determination of Albania as a whole. Not only Bindje nga ana jon, po natyrisht sepse pam shenja pozitive që po ecën në drejtimin e duhur dhe e vlerësojmë vendosmërinë e Shqipërisë, jo vetëm të qeverisë, por nga të gjithë aktorët për të vazhduar me procesin e reformave. Natyrisht që mbeten ende çështje që dihen mjaft mirë si reforma në gjyqësor, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, modernizimi i administratës, pra një sër çështjesh, por ne kishim përshtypjen se Shqipëria është në rrugën e duhur. Ndaj e inkurajojmë që të vazhdojë në këtë drejtim, sepse këto sfida me të cilat përballet nuk do të zhduken që nesër. Ndaj do të duhet të vazhdoni të punoni fort në këtë drejtim. Por ajo çka është më e rëndësishme është se drejtimi është ai i duhuri. The main thing is that the direction is right, and I think the direction is right. But of course we encourage you to, you know, continue in that direction and to work hard. In the conference, the Chancellor Merkel stated that one of the important issues. Kancelaria Merkel theksoi gjithashtu se një prej çështjeve më të rëndësishme të konferencës ishte dhe diskutimi mbi mënyrën se si zgjidhen problemet politike, veçanërisht mes Kosovës dhe Serbisë. A sheh Berlini Shqipërinë si një partner kyç në këtë drejtim? Of Berlin, a crucial partner in this direction. Well, I would say, first of all, it was certainly one of the objectives of the Berlin West Balkan Conference to help move certain difficult issues forward and to encourage participating states to solve. Do të thosha që ishte një prej objektiveve të konferencës së Berlinit, që do të ndihmonte në zgjidhjen e disa prej çështjeve të vështira dhe për të inkurajuar vendet pjesëmarrëse që të zgjidhin këto çështje të vështira dhe komplekse bilaterale, dhe ka një sër çështjesh të tilla në rajon. Dhe me që përmendet Serbinë dhe Kosovën, ne jemi shumë të kënaqur me marrëdhëniet e reja që janë zhvilluar mes tyre dhe me marrëveshjen që ato arritën vitin e kaluar. Dhe do të thosha që kjo është një prej arsyeve pse kancelaria dhe ministri i jashtëm organizuan këtë konferencë, sepse duam të inkurajojmë veçanërisht këtë proces, sepse kjo është shumë e rëndësishme për rajonin. Por Serbia dhe Kosova janë shtete sovrane dhe është përgjegjësia e tyre pikë së pari që të rregullojnë marrëdhënien mes tyre. Ndaj dhe ne shpresojmë shumë që ato të ecin në këtë drejtim të rindërtimit të një marrëdhënie konstruktive. Natyrisht që e kuptojmë që Shqipëria edhe për arsye historike ka një interes të veçantë në këtë drejtim, por kjo është një çështje më shumë me Serbisë dhe Kosovës. Megjithatë do të shtoja se ne vlerësojmë shumë rolin pozitiv dhe të moderuar që Shqipëria ka luajtur për shumë vite në rajon dhe ka ndihmuar që edhe ky proces të ecë përpara. Ndaj, siç e thash edhe më parë, e vlerësojmë shumë vizitën që do të bëjë kryeministri Rama në fund të tetorit, që me sa di do të jetë vizita e parë e një kryeministri shqiptar në Beograd që prej vitit 1946, çka është padyshim një arritje historike. Moderating role, I would say, Albania has played over many years in the region. So it has helped, I think, to move that particular process forward. And we also very much appreciate, as I said earlier, that the Prime Minister, Mr. Rama, will visit Belgrade in late October. This will be the first official visit of an Albanian Prime Minister in Belgrade since 1946, as far as I know. So this is quite an historic achievement. According to some media reports, even in Germany, is that Berlin stance is that. Sipas disa raportimeve në media, qëndrimi i Gjermanisë është që procesi i zgjerimit të vazhdojë, por se do të duhet një kohë gjatë përpara se një tjetër vend i Ballkanit Perëndimor të bëhet antar i Bashkimit Evropian. Pse mendoni kështu? And why it is necessary to have more time? Actually, I have a different view and a different take on this. First of all, we are very much in favor of the enlargement process, and the whole conference in Berlin was also meant to reinforce the message all Western Balkan states have a clear EU perspective. Në fakt, unë kam një këndvështrim tjetër lidhur me këtë.
Pikë së pari, ne jemi shumë në favor të procesit të zgjerimit dhe gjithë konferenca në Berlin kishte si synim përforcimin e mesazhit që të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë një perspektivë të qartë në Bashkimin Evropian. Çka u theksua fort në këtë takim, veçanërisht në një kohë kur njerëzit flasin për një lodhje të procesit të zgjerimit. Dhe kur lexon atë çfarë kancelarja Angela Merkel tha gjatë konferencës për shtyp, citoj, ne duam të përshpejtojmë procesin e anëtarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor, por duke shtuar natyrisht që kjo gjë është në duart e vetë këtyre vendeve. Unë nuk flas kurrë për vitet dhe them që do të kërkoj aq kohë sa është e nevojshme. Dhe kjo varet shumë nga shpejtësia e procesit të reformave. Nuk ka pra një afat të përcaktuar kohor, dhe secili vend do të përcaktoj vetë kohën e këtij procesi. Pra, do të kërkoj kohën e vetë çdo gjë, dhe askush nuk mund të thotë sot se sa kohë do të duhet, por e përsëris që do të varet nga vendosmëria e vendeve partnere. There is no fixed timeline, and if country A is getting slower than country B, then country B will be ahead. So, there is no fixed sort of scheme which says it will go like this and like this. So it will take its time, but no one can tell you today how long. And I only repeat, it very much depends on the determination of all partner countries how long it will take. Mr. Ambassador, last but not least, I would like to ask your opinion about the latest. Zoti ambasador, së fundmi, por jo nga rëndësia, do doja të pyesja lidhur me zhvillimet e fundit politike në Tiranë. Sesioni i ri parlamentar sapo ka nisur dhe sërish opozita nuk është pjesë e jetës parlamentare. Cili është komenti juaj? Well, look, I mean, I have always said, and I will continue to say so, that in a democracy, the government has to govern and the opposition has to do its opposition job. All of them have to play their roles. Now, of course, in Albania, and I'm not the first one to observe that, there is a high degree of polarization. E kam thënë dhe do të vazhdoj të them që në një demokraci qeveria e ka për detyrë të qeverisë, ndërsa opozita duhet të bëjë punën e saj opozitare dhe të gjithë duhet të luajnë rolin e tyre. Në Shqipëri, dhe nuk jam unë i pari që e kam vënë re këtë, ka një shkallë të lartë polarizimi dhe shpesh thuhet se ka të bëjë me temperamentin e njerëzve, çka e pranoj deri në një shkallë të caktuar. Por do të thosha pas më shumë se një viti këtu që do të ishte mirë të mos fokusoheshim shumë te ky polarizim, sepse në të njëjtën kohë ekziston mjaft konsensus në politikën shqiptare, për sa i përket politikës së jashtme apo integrimit në Bashkimin Europian, apo për një perspektivë të qartë perëndimore dhe ndaj NATO-s. Nuk ndodh kështu kudo, ndaj edhe kjo është diçka pozitive. Por është e vërtetë që në politikën e brendshme ka një polarizim dhe nuk e fshem mendimin tim që do të dëshiroja që njerëzit të zhvillonin një kulturë të re politike. Natyrisht që ka debate intensive dhe polemika, por do të duhej të ishte pak më e civilizuar mënyra e ndërveprimit. Gjithsesi kjo është demokracia dhe njerëzit duhet të thonë mendimin e tyre. Por mendoj se duhet që të vihet në radhë të parë interesi i vendit dhe jo i një partie të caktuar. E mbase do duhet pak më shumë kohë për të gjetur balancën apo ekuilibrin e duhur në këtë drejtim. Sometimes maybe one should look at the greater good of the country itself, what is in the interest of the country and not so much what is in the interest of a certain party or so. And I think it may take some more time to find the right balance and the right equilibrium in that regard.